Depot e spitaleve publike në Shqipëri janë të mbushura me medikamente të skaduara, një fakt i rëndë që nuk shpallet hapur, por shfaqet mes rreshtave të raportit zyrtar të Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor. Megjithatë, pothuajse askush nuk ka folur publikisht për këtë situatë, sikur mbi të rëndon një heshtje organizuar. Sipas raportit, gjatë vitit 2024 janë vendosur 4 gjoba, 2 masa urgjente dhe një paralajmërim për shkelje serioze në depot farmaceutike të disa spitaleve. Shkeljet lidhen me mos respektimin e standardeve infrastrukturore dhe me mos përmbushjen e rregullores për menaxhimin e barnave të skaduara. Probleme janë evidentuar në një spital publik, si dhe në spitalet rajonale të Vlorës, Shkodrës dhe Fierit, që janë gjobitur tashmë. Spitalet e Durrësit dhe Shkodrës morën masa urgjente, ndërsa Gjirokastra është paralajmëruar. Por barnat e skaduara janë vetëm maja e icebergut. Raporti evidenton probleme të thella dhe në shërbimin e urgjencës. Zonat e klasifikimit sipas kodeve nuk funksionojnë siç duhet. Standardet infrastrukturore janë të paplota, ndërsa ambientet e recepcionit dhe të triazhimit plotësojnë vetëm pjesërisht kushtet higjieno-sanitare. Edhe pavionet e spitaleve mbeten larg standardit. Dhomat e pacientëve nuk respektojnë sipërfaqen minimale për shtrat, në kundërshtim të plot me kërkesat ligjore. Është një raport që flet qartë, por që askush nuk e artikulon me zë të lartë. Ndërkohë, pacientët hyjnë çdo ditë në spitale me standarde të ulta, me barna të skaduara në depo dhe me problematika që kërkojnë urgjencë të vërtetë, jo heshtje nëpër sirtar.